Automjetet që punojnë me benzin janë më problematike për sa I përket nivelit të ndotjes në mjedis. Eksperti në Ministrinë e Transporteve Maksim Tashi shpjegon se raporti ngeljes së automjeteve me benzin është 1:3 në krahasim me ato me naftë. Por më tepër ngelje ka tek mjetet me benzin, sepse në mjetet me benzin, siç e kemi theksuar edhe në herë të tjera, janë tre elementë që matën. Dhe një nga këto elementë mos plotësoi normën ngelje. Dhe raporti I ngeljeve mjete me naftë në mjete benzin shkon afërsisht ke 1:3. Me fjalë, nëse ngelin 3 mjete me benzin, 1 mjet është në ngeljet nga vetëm nga karburanti janë 8.5% e mjeteve që kanë ngelur për efekt karburanti. Drejtuesit që nuk e kalojnë këtë test duhet që të bëjnë riparimet e nevojshme dhe nëse ribëjnë testin brenda muajit do të paguajnë vetëm 40% të shumës së kontrollit. Drejtuesi I mjetit ose pronari I mjetit bën riparimet e nevojshme. Në qoftë se paraqitet brenda muajit pagon 40% të vlefës së kontrollit teknik, ndërsa në rast se kalon muaji, do hyjë në rikontroll të plot dhe do paguaj vlefën e plot të kontrollit teknik. Futja e këtij ligji vjen me synimin për të ulur ndotjen në mjedis nga automjetet, e cila në Shqipëri konsiderohet në nivele shumë të larta. Kategoria më problematike konsiderohen automjetet e periudhës 94-2002.